Në studio jemi me autorin e dy librave, këtu flasin të mëdhenjt me Xhelila Leon. Xhelil, mirëmëngjes. Nuk do të them dot mirë se vjen, sepse ti je në shtëpinë tënde, derën e ke hapur gjithmonë, ndaj faleminderit. Si thon personave të shtëpisë, familjarëve nuk i thuhet kurrë mirë se vjen, se për aq kohë sa dera është e hapur, ndaj është e pamundur. Rrofshi, faleminderit. Përgëzime për librin. Për dy të vëllime, sepse është një punë vërtet kam përshtypjen shumë kolosale, për mbi të gjitha një punë e bërë me shumë dashuri, shumë e bukur, realizim i këtyre dy vëllimeve me plot art, me plot kultur, me plot dije brenda. E ndjeja për detyrë në respekt të kujtimit të atyre emrave që janë të përmbledhur aty dhe me të cilët unë kam patur fatin të punoj për shumë kohë, dhe mbresat që më kanë shoqëruar base nuk i hidhja dot në forum tjetër dhe gjeta më të udhës që intervista dhe bisedat që kam pas bërë me ta ndër vite në periudhat të ndryshme ti zbarthe dhe ti botoj sepse ajo e shkruar ambetet si dojtë jetë puna në mos sot nuk ka një vëmëndje aq sa duhet ndaj e emrave të mëdhenjë të artit, dhe artit në përgjithësi, nesër, pas nesër, jam i bindur që brezat do ta kenë kujdesin për të mos i harruar kontributet e mëdha që kanë dhënë këta njerëz që janë të përfshirë aty. Janë 34 aktorë dhe regjisorë të përfshirë? Këtu, në të dy vëllimet janë 34 emra, duke filluar që me të madhin Mihal Popi, edhe me radhë pastaj, dhe 17 në të parin dhe 17 në të dytin. Kryesisht janë emrat e atyre më të vjetërve, si thua, atyre të brezit të parë të teatrit të Shqipëri, kur teatri profesionist nisi rrugën e tij në majtë 45-s në Shqipëri, ishin të pak të ata që ashtu, mes të cilëve Mihal Popi, Besim Levonja, e tjerë me radhë. Por në libër, ka edhe emra që nuk e kanë moshën, nuk e kanë patur moshën e tyre. Edhe ashtu, po për fat keq janë ndarë shpejt nga jeta dhe kjo ka qenë një indicie si thuash që më ka detyruar të kthehem atyre, të bëj në një emision për ta në shenjë nderimi dhe respekti, siç është bie fjala Shpëtim Shmili i Elbasanit, Agim Shuke, i cili shumë kohë ka qenë në Teatrin e Vlorës, pastaj erdhi këtu në Tiranë. Edhe Agim Qiriaki, janë emra të rinjë, bide Agim Qiriaki ne kam patur shok kursi, kemi qenë bashkë një, edhe pse aji ishte më i ri se unë. Ndërsa të tjeret, pastaj i kam incizuar në ambjentet të ndryshme. Disa i kam marrë në studion e radios, disa i kam incizuar në aktivitetet që janë bërë në teatrin popullor, teatri kombëtar që njihet sot, ose në biseda me student, sepse ka qenë një periudhë që pedagogët e institutit të arteve i thërisnin këta emrat e mëdhenjë, i thërisnin edhe bënin biseda me studentët dhe me pedagogët atje. Ishin biseda jashtëzakonisht interesante që nuk ke ku i gjenë. Si keni arritur që ti zbardhni, që ti merrni? Herë mbasere, unë merja u herin, merja atë magnetofonin dhe shkoja via mikrofonin atje në tavolinën e atyre dhe i incizoja, merja bisedën. Ndo një e kam marrë dhe atje në institut, se disa janë që i ruajnë ata atje, që kam pas përgatitur emisionet. Dhe pastaj, duke parë që atje në ato materialet e mija private, atje në shpi, kisha shumë nga këto shiritat e uherit, nga këto materialet të cilat kam shumë incizime, incizime jo vetëm të teatrit, aktor të teatrit, po edhe të figurat tjera të fushave të tjera që i kam registruar, të kinemas, emra dhe ngjarje për cilat është folur në periudat të ndryshme, në kohët të ndryshme, sepse unë kam patur e një rubrik të veçanë në Radio Tirana, ishte heroizmi i popullit tonë shekuj, për cilën mblidhja materiale edhe në përrethe, nga njerës të njohurit ashtu. Kështu që këto pastaj të artit fillova t'i zbardh, edhe t'i botoj, besoj që vlera e tyre nuk qëndron tek puna që kam bërë unë, pavarësisht se është një punë, relativisht jo e pakët, po që ndronë të kë përmbajtje e atyre bisedave, të këto që farë thonë ata. Të mësosh, për shumëll, të ledzosh Ndrek Lucën, bje fjala, një aktor i jashtë zakonshëm, temperament shumë i vështirë, natyrë shumë i vështirë, si njeri, një aktor i jashtë zakonshëm, i jashtë zakonshëm.
dhe të lexosh përplasjet që ka patur ai për realizimin e rolit të Jagos te tragjedia Otello ose rolin e Lekës te Tokajone të tjera. Gati-gati të pabesueshme me regjizorin, me autorin, me aktor, me kolegë të tjerë, të cilët ishin detyruar që të thoshin, po se zgjidhi Lek, ai ndreka, nuk ecim dot ne. Këto janë, janë biseda shumë të drejtë për drejta, shumë spontane që i keni sjell në këtë libër. Absolutisht. Sikur se flasim në gjuhën tonë gazetareske bruto. Absolutisht, po, absolutisht. Unë jam munduar që të mos undërhyj në ato që thonë ata. Fjala e tyre vjen autentike, ashtu siç e ka thënë Dreka, siç e ka thënë Beija, siç e ka thënë Hera herës edhe me një lloj dialekti mbase dialektizmi. Edhe me ato. Megjithë që ata kanë qenë un prandaj them që ata meritojnë nderim e respekt në çdo kohë, sepse Dreka ishte malësor nga veriu me origjinë. Po, kishte një merak, një kujdes të jashtëzakonshëm për drejt shqiptimin, për gjuhën. Maria Logoreci po ashtu, Pietër Gjoka po ashtu, edhe pse ishin verior, edhe kishin nuancimet e tyre të dialekteve të ashtu, ata në shqiptim ishin jashtëzakonisht të saktë. Ose edhe ata që vinin për shembull Pandiraidi nga Korça, ose Eliza Laska nga Vlora, e të tjerë, të cilët janë të përfshirë brenda këtyre botimeve. Keni bashkëpunëtor tuaj Xhelil për realizimin e këtyre dy vëllimeve? Jo, bashkëpunëtor unë nuk kam patur, me thënë drejten i kam ashtu vetë, por më kanë ndihmuar për t'i botuar paksa me letësi, dy shpi botu se njëra është Ada, me pronar Roland Lushin, i cili ka punuar në Radio Tirana, dhe ai me dashamirësi më ofroi ndihmën e tij në një farë mënyre, një pjesë të kontributit. E ka dhënë ai. Pastaj është shtëpia botuese Erik me zonjën Dëshira Sheu dhe Marangle Sheu që kanë botuar librin e dytë. Po përgjithsisht nuk bashkëpunëtorët kanë qenë ata kur kanë përgatitur emisione, bie fjala kur kanë folur për një emër, bie fjala për Kujtim Spaj Voglin. Kujtimin nuk arrita dot që ta merja vetë, edhe pse e kam patur pedagog. Nuk arrita që ti merja intervist, se nuk e mendonim që Kujtimi do ikte aq shpejt. Pati shumë halle drama në atë vetë vete. Por kam marrë ish kolegë të ti, kam marrë aktor, aktore, që kanë folur për te. Dhe bisedat e tyre, ato janë që flasin për Kujtimin. Edhe natyrshëm del emri dhe figura e Kujtimit. Po kështu edhe për Agim Shuken, për Shpëtim Shmin, e tjerë. Janë disa emra që nuk kam biseda direkt prej tyre. Por të tjerët flasin. Por flasin të tjerët. Dhe figura e tyre vjen e lartohet në përmjet opinioneve që sjellin të tjerët. Është ky Xhelil një manual shumë i mirë edhe për studentët që studiojnë Universitetin e Arteve? Unë promovimin e këtyre librave bëra në Akademinë e Arteve, jo pa qëllim, për faktin se mund ta bëja edhe në teatrin kombëtar, mund ta bëja në çdo teatr tjetër. Bile më kanë kërkuar që ta bëj në teatrin në Kosovë, në Prishtinë, bashkë. Po e pash të udhës që ta bëja atje në Akademinë e Arteve, në Institutin e Arteve, që i kemi pas tënëve se këshu i thoshim dikur, pikërisht për studentët. Që studentët të kenë mundësi të njifen me këta emra të mëdhenjë, sepse natyrshëm ata një pjesë edhe nuk i dinë, pavarësisht se mund të shikojnë në për filma, në për role të ndryshme, por ata nuk e dinë, për shembull, formimin e tyre, botëkuptimin e tyre, çfarë thon ata për personazhe, çfarë thon ata për artin, për gjithësi, çfarë probleme i kanë shoqëruar në jetë të tjera. Edhe kështu që erdhen ata të Universitetit të Arteve me zotin Petrit Malaj dhe Kastrio Çaushi, i falenderoj shumë që u gjendën të gatshëm për të më krijuar mundësinë ta bënim promovimin e librit aty në akademinë, në sallën e Institutit të Akademisë, me fjalë. Erdhën një pjesë studentësh dhe pedagogësh që patën mundësi, do dëshiroja që të ishin të gjithë studentët, por në pamundësi për të ardhur, mbase do të kenë mundësi që të njihen më mbrapa
me vlerat e këtyre bisedave që përfshihen në këto libra. Se nuk po e quaj me vlerat e librit, se duket sikur po flas për libret këmbërun. Vlerat thash janë tek bisedat që kanë bërë vetë personazhet. Xhelil, ju keni jetuar, po them kështu, në dy kohë, në dy sisteme. Me çfarë vështirësishë përballeshin dikur artistat dhe përballen sot? Ka ndonjë sfidë me cilën përballen? Më vjen mirë që më bën këtë pyetje. Sepse unë vetë, duke qenë i fushës së artit dhe pjesë e këtyre artistëve, kam punuar shumë me ta. Kam punuar në atë kohë, para 90-s, kam punuar edhe më mbrapa. Edhe më mbrapa, deri në 90-ën, kishte shumë nga ata që thoshin, duhet të çlirohemi nga këto ganxhat e diktaturës, duhet të ashtu, na lënë të lirë për krimtarit, na lënë të punojmë të ashtu, të krijojmë të ashtu. Dhe natyrshëm këto janë ishin kërkesa të cilat domethën buronin vetiu nga dëshira e atyre njerëzve që donin të ishin më të lirë çik nga ato rregullat e hekurta që kishte sistemi i kaluar, se kishte rregulla, më thënë drejtën. Ishte sistem që e kontrollonte çdo gjë deri edhe në fjalë të më të imta, kupton? Por un them që nuk i bëri ai sistem aktorët. Aktorët. Nuk i bëri. Sistemi krijoi mundësinë që të zhvillohej arti, letërsia, kultura, krijoi mundësinë, terreni i përshtatshëm. Dhe ju tha punoni këtu. Ata që ishin të zot punuan. Dhe ata që punuan me të vërtet e justifikuan veten. Ishin njerëz pa shkollë ata. Nuk kishin, ata ishin njerëz që nuk e dinin ç'ishte arti. Duke çudi e madhe. Mua më tregonte Behije Çela apo Maria Logoreci, më thoshin që kur dëgjoheshin herën e parë kur ne interpretonin Teora Gazmore ose kur kishte për shembull dialog me përmbajtje dramatike që ashtu dhe hapeshin se kanë qenë altoparlantët nëpër bulevard që të dëgjonin njerëz sa më shumë se s'kishte aparate radio, nuk kishte nëse ta ndiqnin. Dhe prapë kishte një lloj detyrimi dhe dëshire për artin dhe për të ditur dhe për të kuptuar sa më shumë. Njerëzit grumbulloheshin se bëheshin kureshtar, ç'a kanë mër zot, që kanë të pozien mërë, se pozien mërë, që kanë dohë mërë, që kanë dhe, sepse amplifikimi i detyron dhe të rrigjeshin. Nuk e kishin i denë se qëfar ishte arti, edhe njerëzit vetë, po edhe aktorët, po i bëri pasioni dhe dashurie e madhe për punën, i bëri këmgullja dhe vullneti, dhe ata arritën që të bëheshin me të vërtet ajtë më dhejtë. Po sot që është mundësia për t'i pasur të gjitha? Ndërsa sot, sepse këtu desha të dalë për shumë nga ata emra që bërtisnin me të madhe, do të jemi të lirë, të jemi të lirë. Ja ku e kanë lirinë, sot. Më vjen keq, unë i kam shok e miq, po një pjesë për e tyre, ata që bërtisnin më shumë, sot vegjetojnë në përkafene. Vegjetojnë artistët, që nga kineastët, regjizor, operator, skenarist, vegjetojnë aktor, dramaturg, vegjetojnë në përkafene. Pse? Kush i pengonë sot? Të shkruajnë, të kryojnë, të punojnë? Natyrisht, duhet edhe terreni për shtatëshëm. Duhet që të kryojt klima, shteti duhet jeti vëmëndshëm dhe artistëve, shteti duhet të kryoj mundësira që ata të punojnë. Sepse nuk njës, artit në ratë parë duhet njës nga kjo dhe këtjo, nga zemra. Po për fatë kej, sot njës nga gjepi. Njës sa parafitoj, a marë shumë, apo marë pak. Vrapojnë që të gjejnë një piesë me sa më pak personaje, në mënyrë që atë fondin që grumbullojnë, të ndajnë për vete dhe të ashu, ata që do të vënë. Edhe kjo është mjerim për artë. Mua më vjen keqë. Më vjen keqë për shumë aktor të nderuar, të respektuar. Më vjen keqë për regjizor, për dramaturg. Ku janë, sot? Nuk duhet justifikohen me faktin që vetëm shtetit duhet ashu. Edhe vetë duhet të gjejnë mundësinë. Por në radhë parë, shteti duhet krijoj klimën e përshtatshëm. Institucionet artistike duhet jenë tamam çerdhe që të grumbullohen artistët dhe të krijojnë. Xhelil, unë të falenderoj shumë sepse mbylla këtë bisedë me një mesazh i cili mendoj se ka shumë vlera dhe të përgëzoj për këto dy vëllime librash që ju sollët sot në studio, këtu flasin të mëdhenjtë, sepse sikur se e thash në fillim, besoj që do të jetë një manual shumë i vlefshëm për të gjithë ata që e duan artin, duan të mësojnë më shumë për historinë e artit shqiptar. Ndaj urime dhe përgëzime për punën që bën gjithmonë mbi të gjitha me shumë zemër dhe me shumë dashuri. Faleminderit shumë Iva për bisedën, faleminderit juve që më ftuat.
un ndihem mirë këtu se ti e theqen fillim, jam shpia juaj. Jam në shtëpinë time. Faleminderit. Faleminderit që ishe me ne.